Në bazën detare të bishit të padhës në Durrës, ku janë përqendruar një pjesë efektive të forcave të armatosura, që angazhohen për raste fatkeqësisht natyrore, janë ekspozuar mjetet dhe pajisjet që ata kanë në dispozicion. Në këtë organizim, i cili shërbeu dhe si provë mobilizimi për forcat dhe mjetet në rast fatkeqësie, ishte e pranishme dhe ministri i mbrojtjes Olta Gjashka, e shoqëruar nga shefi i shtabit të përgjithshëm General Brigade Bardhyl Kolçaku dhe drejtori i përgjithshëm i emergjencave civile Haki Çako. Ministja Gjashka e nisi fjalën e saj duke ngushëlluar popullin grek për katastrofën e shkaktuar ditën e fundit nga zjarret dhe njoftoi për ndihmën ofruar nga forcat armatosura shqiptare për autoritetet greke kryesisht për kërkim shpëtimin. Po nis këtë fjalë me një solidarizim për popullin grek për fatkeqësinë e shkaktuar nga zjarret masive. Përcjellim ngushëllimet tona dhe i bashkohemi dhimbjes familjeve që kanë humbur njerëzit e tyre të dashur dhe sigurisht lutemi për ta. Të gjithë kemi përjetuar me tmerr dhe jemi tronditur për çfarë ka ndodhur në shtetin fqinj me skenat apokaliptike të zjarreve të cilat vetëm në pak minuta kanë marrë jetë njerëzish dhe kanë kthyer disa fshatra në shkretir. Qeveria e Republikës Shqipërisë ka treguar solidaritetin e saj dhe për qeverinë dhe për popullin grek në këto momente të vështira dhe ne ndajmë me ta dhimbjen për humbjet njerëzore. Qeveria ka marrë vendimin për të alokuar një ndihmë financiare për qeverinë e Greqisë, sikurse ne me Ministrinë e Mbrojtjes dhe me Shtabin e Përgjithshëm kemi komunikuar, u kemi përcjellë ngushëllimet dhe kemi siguruar qoftë Shtabin e Përgjithshëm të forcës të armatosur të Republikës Shqipërisë, por edhe Ministrin e Mbrojtjes, homologun tim, Zotin Panos Kamenos, që forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë janë të gatshme të ofrojnë ndihmën e tyre përmes kapaciteteve tona, kryesisht ato të kërkim shpëtimit, nëse kjo ndihmë do të gjykohet e nevojshme dhe jemi nga dishmëri. Katastrofën në Greqi, ministja Gjashka ka konsideruar ngjarje nga e cila duhet të nxjerrë mësime dhe ku gjithsesi duhet të kuptojë përgjegjësitë e veta, personale apo institucionale. Gjithashtu ministja Gjashka përmendi gjithë angazhimin e forcave armatosura gjatë muajve të fundit dhe siguroi se ato janë të përgatitura dhe mbeten gatishmëri për të gjendur pranë qytetarëve në çdo situatë. Krahas gatishmërisë së marrjes së masave, forcat armatosura kanë rritur kapacitetin për shurjen e zjarreve gjatë sezonit veror.